Një fjalë urtë popullore thotë fillimi I mbar gjysma e punës. Sot është dita e 5 që unë ashtu si kundër dhe qindra persona të tjerë, të cilët janë përdorues të transportit urban, fillojnë ditën në mënyrë të tmerrshme me një dyndje dhe të mbushje të autobusëve apo qoftë edhe pritje të gjata në stacione. Dhe pyetja e cila shkakton më së shumti stres, kryesisht për personat të cilët duan të kapin orën e parë të mësimit apo të respektojnë oraret e punëve respektive është, a thua vallë në autobusin e radhës do të ketë një vend për mua? Me 20 lekëshin e biletës në dorë, të gatshëm për të paguar edhe pse në rrezikun e infektimit nga COVID-19, nga te imbushja e urbaneve, disa nuk mundën dot të futeshin brenda. Në 5 ditët e operimit të linjave të urbaneve me flotë të përgjysmuar, faturinot kanë pasur rritje të ndjeshme të ngarkesës në punë. Detyra e tij është shpërndarja e biletave, por I konsiderueshëm ka qenë numri atyre që s'mund t'i faturonte dot, sepse lëvizja mes njerëzve të ngjeshur me njëri tjetrin ka qenë e vështirë. Kam pas rast për shembull, kam zbrit nga dera mesit, kam kaluar dera fundit, nga dera fundit kam kaluar dera parë se kalimi në mes është I pamundur. Nuk I kapim dot gjithë biletat aty mrena, bëhet njerëzit kapic, gjithë njëjtë. Pjesë e punës dhe e stresit bëhen shpesh edhe debatet mes njerëzve që shtyhen, ndërsa disa refuzojnë të paguajnë. Jo pse shtoni autobuzet, jo pse zboni, jo pse skthenje ke parasysh, hasim shumë vështirësi, ka arrit puna dhe deri kjo ofendime. Trafiku I bllokuar në Tiranë rëndon edhe më shumë vonesat dhe kërkesa është rikthimi me kapacitet të plot I urbanëve sa më shpejt. Trafiku, po. Vonesa është ajo. Ministria e Infrastrukturës është shprehur se do të nisë bisedimet me Ministrinë e Financave për ofrimin e një zgjidhje për kërkesat financiare të operatorëve, por deri më tani nuk ka asnjë veprim konkret.